Paraditën e sotme në ambjente të këshillit të qarkut është konstituar këshilli bashkiak Durrës. Në mbledhje ishin të pranishëm deputet të qarkut, ministri e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali, drejtues të niveleve të larta si dhe Vangjush Dako, i cili qëndroi në krye të institucionit të qeverisjes vendore për 12 vite rresht. Sipas vendimit të kolegjit zgjedhor, shpërndarja e mandateve për gjatë 4 vjeçarit të ardhshëm është 50 për Aleancën për Shqipërinë Evropiane, nga të cilat 46 përfaqësohen nga Partia Socialiste, 1 nga Partia Socialiste e Moderuar, 1 nga Partia Demokracia Sociale, 1 nga Partia Aleanca për Barazi dhe Drejtësi Evropiane dhe 1 nga Partia Armëria Shqiptare. Ndërsa një mandat i përket Bindjes Demokratike, e cila ka garuar vetëm në zgjedhjet e 30 qershorit. Komisioni ngritur gjatë mbledhjes ka vërtetuar 45 mandate të këshilltarëve të pranishëm në mbledhje, por 6 antarët që mungonin nuk janë mandatuar. Sipas rendit të ditës, Partia Socialiste propozoi si kryetar të Këshillit Bashkiak Ani Dyrmyshin. Ky propozim kaloi në votim. Me 43 vota përfaqësuesi të majtëve, Ani Dyrmyshi do drejtoi Këshillin Bashkiak gjatë 4 viteve që vijnë. Nga procesi i numërimit të votave, rezultati më poshtë. Ani Dyrmyshi ka marrë 43 vota. Fitues me më shumë vota, shfaq zoti Ani Dyrmyshi. Ndërkohë, nën kryetare u zgjodh Zamira Mustafaraj. Mbledhja ka vazhduar me përzgjedhjen e 9 emrave të Këshillit të Qarkut. Në pikën e fundit të rendit të ditës, ishte përcaktuar betimi i kryetares së re të Bashkisë Durrës, Valbona Sako. Në fjalën përshëndetje, ndër të tjera, zonja Sako vlerësoi punën e paraardhësit të saj, Vangjush Dako. Tashmë emocioni është jo vetëm për mua, por edhe për skuadrën tonë, që do drejtojmë qytetin tonë të mirë, Durrësi. Realisht shoh që pjesa më e madhe janë të rinj, e sigurisht që energjitë të rinjve janë energji të cilat do bëjmë ndryshimi. Para se gjitha që duha të falenderoj paraardhësin tim, si paraardhës i denj, dhe sinqerisht ndjehem sa emocionuar për dhe vlerësuar që këtë detyrë e marrë nga kryetari paraardhës, zoti Vangjush Dako. Nga ju kërkoj një duar trokitje për gjatë. Ta respektojmë si që ka hije një kryetari që punon për 12 vjet për qytetin tonë. Sigurisht që ko është pranë sfida të reja dhe ne do t'i përgjigjemi këtyre sfidave si vazhdim i zhvillimi qytetit tonë në bukur dhe pse jo pse mos ta bëjmë atë një qytet që të konkurrojë denësisht qytete turistike që kemi në rajon. Dhe këtë gjithë bashkë do ta bëjmë me ide, me disponibilitet, por dhe me dëshirën e mirë për që në aktiv në vendime që do marim. Nda ju uroj sot dhe dëshiroj që t'jeni sa më dobishëm për qytetin tonë. Shumë faleminderit që jeni pjesë e imja, pjesë e qytetit, dhe në fakt duhet të ndjehemi të gjithë nderuar, sepse jemi një pakicë që do drejtojmë qytetin e dytë në Republikën e Shqipërisë. Valbona Sako është e para figurë femërore që do të drejtojë bashkinë e qytetit të dytë për nga rëndësia në vend, Durrësit.